Nën kryetari lëvizjes vetëvendosje Gleukonjufse ka thënë se qeveria arshme do t'i ketë 12 ministri, por që me lidhjen demokratike të Kosovës ende nuk kanë biseduar për ndarjen e digastereve. Konjufse në debat plus të radio televizioni Dugagjini foli edhe për detajet të tjera rreth krimit të qeverisë arshme. Piknisja jonë nuk ka qenë veç pse në fushate kemi dhenë 12. Po ka qenë maheret arsyja pse edhe në fushatë kur e kemi dhënë si numër, aja nuk është vetëm një premtim elektoral, po aja vjen pas një analize të bazume. Kështu që deri tash, çka kemi diskutu, është as për kryeministrin Belejo, sepse kryeministri diqysh ka qenë se e nënkuptueshme që e ka zgjedhë popullin e Kosovës. Na, mos harrojmë, nuk kemi bisedu as për krye parlamentare ende. Konjufca më të i tha se në takimin e fundit mes lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s, Lutfi Aziri kishte ndihmuar bashkëpunimin për harmonizimin e programit ekonomik mes dy subjekteve. Na sot e kemi kry marrveshjen për qysh komu dok zhvillimi ekonomik i Kosovës. Tash nuk mund t'i kthehemi argumenteve pse nuk ka ndodhur koalicioni para zgjedhur me... Po qesim emrimin e një personi që keni kritikuar si njëri nga faktorët kysh... Nëse dënë me dalë në takimin e sot, shumë, nëse dënë me dalë në takimin e sot, shumë, edhe unë, edhe Lutfi Aziri ishin prezent. Po. Në takim. Edhe Lutfi Aziri i ka kontribuar në njërë të shkëllqyshme, në barvajtjes, edhe ka qenë shumë konstruktiv në diskutimet që i kemi pasë. Konjufse ka theksuar si janë kundër zgjedhjes së presidentit nga populli me votë drejt për drejt, pasi sipas tij do të merrte kompetenca të tjera.